studime, sepse ai ka marrë me merit gjëra. Dhe qëlloj që edhe unë kam më ka ardhë më të hundës, ani nuk mundet më vetëm të shoh, nuk ka asgjë, nuk mund të bësh dot asgjë tjetër përveç se të organizohesh politikisht për të ndryshuar këtë çështje. Pra është na lindi si detyrë të dyjave dhe të gjithë atyre që na janë bashkuar dhe po na bashkohen dhe po na mbështesin shumë. Dhe jemi shumë të prekura nga gjithë kjo dashuri, sepse njerëzit e shohin se ne po e bëjmë për Shqipërinë, për shqiptarët, kudo ku janë, Shqipëri apo jashtë saj. Ata e dinë me Elena Kocaj që në kryen e do të ndryshojmë rrënjësisht realitetin shqiptar, më në fund, dritë në fund tunelit. Dërko, ju prej vitesh jetoni jashtë apo jo? Në Gjermani? Po. Po do kthehem, do kthehem. Po, jeni gashme të rikthehemi. Po do kthehem, patjetër. Angazhim se terreni shqiptar është pak i vështirë, sidomos për politikën, apo jo. Është e vërtet, por ne jemi duke u organizuar në mënyrë tepër të mirë tani, tepër efektive, me domethënë ka sjell shumë fryte i gjithë ky organizim deri tani, sepse ne do të kthehemi së bashku me shumë intelektual shqiptar dhe njerëz të cilët vërtet e duan vendin, me patriot që na janë bashkuar dhe do të kontribuojnë për vendin patjetër. Po unë nuk është se unë dua thjesht që të realizohet ky projekt, nuk kam absolutisht asnjë qëllim, dua thjesht ta shoh Elena Kocaqin kryeministre të Shqipërisë dhe këtë projekt dhe gjithë ata intelektual me cilët po shkruajmë dhe po hartojmë programin, deputet, parlamentit apo ministrat qeverisë. Unë vetë kam, kjo është ndra ime, këto duhet realizohet. Si do quhet ky formacion i ri politik? Si keni menduar? Aleanca Kombëtare Shqiptare. Aleanca Kombëtare Shqiptare. Shtylla kryesore të programit, cila do t'jenë? Do jenë të majta, të djatha, social-demokrate si ka Gjermania? Pra ku do bazoni që të kërkoni votën në Shqipëri? Ne jemi, me thënë drejtën, ne jemi të drejtës. Jemi të qendrës, pa tjetër, nuk kemi asë majtë asë djathat, ne jemi për të gjithë shqiptarët, për të gjitha shtresat, për të gjitha problemet aty. Dhe kemi një zgjidhje. Natyrisht duke bashkëpunuar me vërtet në profesionistë dhe ekspert në të secilës prej fushave, Elena ka diçka të mrekullueshme që është vetë shumë e përgatitur. Pra asaj edhe sikur t'ia lësh çelësat në dorë dhe ti thuash vazhdo tash, ajo ka është ekspertë, ka një ekspertizë, një njohuri të thellë në fusha të rëndësishme që duhen për qeverisur, për të mbarë qeverisur vendin, siç janë juridiku, domethënë ajo është ka mbaruar juridik me not me një rezultat shumë klart, ka titull shkencor, është historiane, ka mbaruar me medalje ari, ka marrë gjitha me merit, është ka studiuar për shkencë politike, është që profesore e qeverisjes. Pra Elena do jetë vërtet zgjidhja e këtij kanceri. Ajo e ka bisturi në dorë dhe kështu që ne po shkruajmë tani të gjithë programi do jetë kryesisht për të promovuar meritën, pra mjaft më me një të njohur